Miqë të dashur, jemi rikthyer në studio. Unë jam në këndin perfetto të studios tonë me një gamë të gjerë të produkteve të kuzhinës, të prodhuara dhe të paketuara të gjitha në Itali. Në fakt ka një shumë llojshmëri ngjyrash dhe cilësi mbi të gjitha dhe sjell me kujdes shumë të madh në fakt për konsumatorin shqiptar, sidomos për anvisat tona nga Global Logistics. Dhe sikurse e shihni, gama është e gjerë e produkteve, duke qenë se kemi orizin, kemi supra, të cilat janë fantastike për të konsumuar shpejt dhe shëndetshëm, kemi konservat e ndryshme dhe pasata, e cila është një salë zgatimi e sugjeruar për ato që dinë se si të gatuajnë mirë edhe shpejt në kuzhinë. Po ashtu kemi edhe panën, e cila vjen me një paketim krejt ndryshe nga të tjerë, sikur se e shihni mund të gatuani në mënyrë që të mos bëni pisa të ambientin që keni përreth, se kemi mësuar ndoshta më përpara nga e kaluara që të bëjmë pisë me pana, ama ky paketim na ndihmon të gatuajmë edhe pastër edhe shëndetshëm. Kështu që unë do t'ju sugjeroja ti provoni, ti konsumoni, ti shijoni dhe pastaj të na kujtoni. E në këto momente do të kalojmë tek terreni nga këndi perfetto dhe në fakt quhet pasata pikërisht se është e kaluar Arjola Shehu. Në të kaluarën jeton në një farë forme Italia, por jo Shqipëria nëpërmjet Enkit që do të flasi për të tashmen. Mirë mëngjes Enki. Mirë mëngjesi Arjon, mirë mëngjesi Arjola, për ta bëk shumë. Mirë mëngjesi vje, apo s'ka lidhje. Ja, nuk të ka lezet fare. Nëse po thoja që sot kemi një temë shumë interesante Arjon, duke qenë se të gjithëve ne na pëlqen të flasim për politikën dhe politikanët, ndërkohë që sot do të pyesim qytetarët se cili është politikani i tyre i preferuar apo politikania. Kështu që un po nis me ty Arjon, një emër politikani dhe një emër politikaneje. Presim përgjigjen të vërtetën, unë nuk kam të preferuar, nuk kam të preferuar, duke qenë se unë jam pak apolitik, do me thënë nuk është të më përfshijem dhe më përqenë shumë politika, dhe t'jem realisht shumë i sinqerë, të Enki, nuk po bëjt këtu ato lojrat e mija për të kandiduar për deputet apo për mis, thjesht nuk kam në një deputet ose në një politikan të preferuar. Po jam kurioza ma ta di se qëfar thonë qytetarët të lë hapsirë të lirë dhe jeni këtu si e vesh për ty. Okej, pra Arjon, me që ti nuk e asni të preferuar, më pysë qytetarë, ndërkohë që të gjithë ju që në ndikëshin në shtëpia, mos të harroni, në dërgoni mesajë dhe mendime tua në 069-670-10 dhe unë do t'i lezoj sigurisht me shumë dashuri. Një putje për të dhe Arjonë, ndërkohë që ne vazhdojmë me një herë të qytetarët. Hajde! Dhe si që po thoja të dashurmish, në do të pysim qytetarët lidhur me këtë temë. Mirë më gjesi, zotre. Okej, mirë pafshim. Mirë mëngjesi dhe mirë pafshim. Ndërkohë që regjia ju lutem ma ulni pak zërin në kufje sepse dëgjoj veten time. Mirë mëngjesi. A e lof në një trik, a e mërzit? Kush është politikani juaj preferuar? A i që thoni, kur del ky, unë e shikoj me shumë dashuri. Asnjë. Po politikani, apo shumë, kush është me më bukur, nëse unë do të vë për balë të zgjedhjeve Elisa Spiropali apo Grida Duma, kush është me mirë? Elisa? Elisa Spiropali. Grida Orzon s'ken. Të me thënë nuk e mbajtë, do të këmë të vetë, a thuat e. Ndo është arë shë rëzuar se e kanë marë mësysh? Nuk e di. Faleminderit. Jirin dëruar. Pra, pam një zotri që na meshkujt nuk pëlqente asnjë, por nga femra pëlqente Elisa Spiropalin, sepse Grida Duma pasti u rrëzua në sken, por nuk e dim akoma arsyem se Grida është rrëzuar në sken, ndërkohë që po shohim një zotri që po vjen me bicikletë. Mirë mëngjesi. Pse nuk bën një xhiro me bicikletë, po ecën në kamp? Lodhesh? Unë kam të rjedhë me bicikletishe i gjithë. Hajtë të bëjmë pëjtë tani. Kush me ndonë? Të bërë le. Ja, për nuk të marë le, po kam vetëm një pëjtë të vogël. Ka po bicikletë me, unë kam të rjedhë me bicikletë. Mirë që nuk më rafi. Ndërkohë që vazhdoj me njërë të këmi qytetarë tjetër. Pse ma? Paku gjati më të flasun, të ikë. Po përse të paguaj? Ikë më ikë. Vë asin pytja? Ka si gjë më shumë. Shta në për pytja? Po unë kam nevoj për përgjitje, për të? Shumë, po të shë ikë. O, më paguaj në gjëtë duane dhe lekë. Nuk e di pëse njerëz janë ka ishte agjituar sot, por gjithë se si.
Vazhdojmë me disa mesazhe. Mirëmëngjesi Enkin, mua më pëlqen shumë Grida sepse është super pjeshk. Quhet edhe kjo, super pjeshk. Grida Duma, është shumë e mirë vërtet. Për mos të për të vërtetën edhe mua më pëlqen shumë. Megjithatë, mirëmëngjesi zotrin. Kush është politikani juaj i preferuar? S'kam po me punë politikanët. Po me kë ke punë ti? S'kam gjë më mirë ti thon. Po politikani, a kush të pëlqen më shumë? Ne i person në ndonjë hap me gjë politikan. Mirë, qëtëso, merë frëmë. Ka halë koke, tha. Pse njerëzit? O, sa qëna. Nëjste, mirë mëgjesi Enkin, amano Enkin, këto politikanë tonë janë... këto politikanë tonë janë bërë trupi yllë e menja fyllë. Jo, nuk mendoj fare kështu si ti, por gjithsesi, mendimi juaj dhe unë sigurisht që e respektoj. Mirëmëngjesi Enkin, në fakt me i ndasim me i vra ashtë të bukur janë, por nëse flasim për menjen, me i ndasim me i vra ashtë të lojtur janë. Aso sa interesante kjo. Pra nga të dyja anët, gjithë janë të bukur të atit dhe të lojtur, e kuptuam. Ndërko, mirëmëngjesi Enkin, Rama është i gjatë i bukur dhe shumë karizmatik, por Berisha është burë me dyra. Si bje dyrë, burë rë. Nërko që shojmë qytetarë të tjerë që po vinë, shpresoj mos të na rrafin njerëz sot, se që nga të gjithë në nerva, ndoshta është edhe koha. Mirëmëngjesi, cili është politikani juaj preferuar? Të tërë janë të mirë, të mrekullu. Hajte po mbjore i lërë. Nuk e di, po do kërkojnë tim nga policia sot, se që nga një ditë shumë e vështirë dhe me shumë nerva. Mirë mëngjesi Enkin, çfarë u bën atyre që revoltohen kështu, nuk i kuptoj fare. Asë nuk e di, po ndoshta janë zgjuar keq, është mëngjesi. Do me po të shikoni, gjithë janë fytyra të vrenjtura, njerëzit kanë dhe hallet e tyra, unë kuptoj shumë drejt. Por gjithsesi që të thoni njerëz më shumë dashuri. Askush nuk do të prish hallet tuaja, rrini të qenë. Mirë mëngjesi, Enkin, Elisa Spiropali, ta mirë zotria edhe unë atë mendoj. Është një zonjë me shumë autoritet dhe zonjë mbi të gjitha. Po që ndronë edhe mendimi juaj, absolutisht, dhe është vërtet zonjë. Ndërkohë që do shohim qytetarë dhe shohim një zotri që vjen. Mirë mëngjesi, nuk fle dot, okej. Okay. Të pak të vërtet nuk fliste dot, po ishte edukuar, nuk flas dot, ta nuk gjoj dot, ta. Të pak të më në fund dikush që nuk fliste, nuk gjonte, po edukat kishte. Dhe doni, është më mirë të dëgjosh dhe të flasësh, apo mos flasësh budallallishe. Ndërkohë që sigurisht do të shohim për qytetarë të tjerë, të cilët do kalojnë mirë mëngjesi Enkin. Unë mendoj që më i bukur është Rama. Është 2 metra o gocë, asë nuk diskutojt kjo punë. Nuk e di që bukuria matet me sa metra është, por gjithsesi, po gjatësia është diçka që bjen në sy për hir të së vërtetës. Ndërkohë që po shohim një zotëri që po prejtë autobuzin, shpresoj mos kjo mos në rrahi. Mirë mëngjesi, të gjithë zotërinë sot më kanë bërtitur, më kanë rraur për pak. Ti do bërtat? Jo. Ndërkohë, kam një pyetje. Cili, për mendimin tuaj, cili është politikani juaj preferuar? Pa e të një lojë, të që ka përru një model janë të. Pa një që është mashku i përshumë më i bukur në politikë. Ati, s'keku e që durin. Tani nga femrat, le të flasim qik për femrat, se ato janë pak më të lezeshme, më të mbajtura. Si me ndonë, dikush është me mirë? Po, mirë, dhe shdi që ta. Po mirë, ja të vë unë dy zgjedhje. Grida Duma, Elisa Spiropali, kush është me bukur? Pa le, ma shë se në zdojnë, këmë bëtë. S'kanë bënu për këtë pozitë, s'kanë bënu, s'asni s'ka bënu. Pra ti përtuaj që të bukur të bënë sjellja dhe ato nuk kanë... S'kanë bënu për popullë, s'kanë infestu, s'kanë premtu, që ku është premtuar, s'fitojt vëta. Për të premtuar, kanë premtuar do, po për t'im bakë? Pa e këta, do pa e këta nga pensionet, të rrësht me gjenë popullatës, atyre po, pa e shonë, këta. Falemderit. U thuja akullime në fund një zotëri që nuk bërtiti. Wow, jam shumë e lumëtur. Mirë mëngjesi Enkin, unë mendoj që është zonja Balluku. Ajo është shumë e mirë. Edhe ajo është shumë e mirë vërtet, shumë interesante për gjëja juaj. Por me gjitha të unë do të shofë me njëherë qytetarë të tjerë të cilët unë uroj mos në rahin. Ndërko,
dhe shof një zotri. Një zotri a i ku kështë që po pjesë zonjë, mirë mëgjesi. Kush është politikani juaj preferuar? Se ti fare. Nuk ndjek asnjë? Ja. Po mirë, kush të pëlqen më shumë, për shumë, si pamje? Edi Rama apo Sali Berisha? Po më si të rësën fare, më është përgjë. Asë nuk përgjë? Ja. Po nga femrat? Ja, jo, se mërë tjetë të bukë. Mirë zdej, morë falem derit. I erdi autobuzi dhe sigurisht që ne respektojmë zonjën që do i këtë tani, se kështë punë të vetë, atë do mërë me mua normalisht. Mirë më gjesi, Enki, o, kujdes nga këta burrat e sotëm, se ozë rafi në një... Po nuk më rref njeri kolaj mua është shpirt, jo, po qëfar të bëj se jemi të monitoruar në këtë moment. Me gjatë bësha ka sigurisht, edhe qytetarët kanë halët e tyre dhe normalisht nuk kanë, ndoshta edhe nuk ma kanë ngenë, si që themi ne, por gjithësi unë do gjithë qytetarët e tjerë të cilët do zgjedhin të flasin se nuk kanë nga jam bajnë. Zotri mirë mëgjesi, cili është politikani juaj preferuar, pra kë pëlqeni më shumë? Asë vetën tajme nuk pa pëlqej mua, ja politikan. Pse? Që ka ndodhur? Që ka ndodhur në asë i gjo, për qa është e intervjistë? Ja pra për këtë temë. Kështë e politikani më i mirë? Më i bukur po flasu, nga këta që kërë shikon të aty thoi asë sa i mirë. Vële, asin sa është më i mirë. Lëgëritët, tre politikanët ju fotën për të bo lider i fort, nuk fitun gjë. I pari ishte Ahmet Zogu, dhe është bëhat i rëzikshëm, ba e morë flerinë në higu. I dytë i kënë verë hoqë, prapë nuk u bon ashtë si që duhet. Po u kjujt e në verë dërtimi. I tretë i kësë liberishë, edhe kjo nuk u bon. Më në fund u kjujt së lishë shkatrimi. Po, këj kërëministri Rama, që do quet? Mene, ta shofim, am prov. Se akom am prov, thua tjetë, si ka dhe më prova? Prov, si ka dhe më prova të ma. Po mirë, nga femrat kusht të pëlqenë më shumë, që thua është me bukra? Po, adrë kësho, po... Si kësho, si pamje? A si të pamje, po, po pëse jam gjithë femrat të si të pamje? Po, ka rëndësi, për shumë, ti nuk e shikon një deputete dhe e shikon për shumë nga paracitja? Për shumë, Grida Duma, Elisa Spiropali, kush? Ta shte për prokuri, kështo, me dohet me i pëlqy për trunë në që kanë. Për trunë, së pëlqenë, asë njëra nga këto dyja? E? Për trunë, kush të pëlqenë? Spiropali, se kur duke të qikë më, kështo, po... Se qa ka Spiropali një gjithë që nuk e ka Grida? Hmm? Qa ka Spiropali një gjithë që nuk e ka Duma? Ma thonë drejt, ta demokratat janë gjithë, nuk jenë të duara. Që zgjurësi kanë pësa duesh, pës... Pa e drita du me që thoti, pa të jenë duke si kura është e mire në e këte, pësi së pa gjonë. Hajde, ishala, bërë vazhdim, falim derin. Pra pam një zëtëri, cili dha mendimin e ti, përsa i përket kësaj teme. Mirë më njësë një, jasë një nuk është i bukur, sepse si që the dhe ti, i bukur të bënë sjelja. Nuk e di nëse ne shohim diko për shumë vetëm se ka sjelje në bukur, apo se thjesht në ngelin sy dhe mundi aty. Mirë mëgjesi Enki, unë pëlqej Linditën. Është shumë e bukur dhe shumë serioze. Nuk e di se çfarë quan ju serioze, po gjithsesi po është një zonjë gjithsesi. Mirë mëgjesi. Mëgjesi. Më kanë bërtitur të gjithë burrat sot. Po pëse janë kaq me nerva këta burrat? Më vjen keq, pa. Më vjen keq. E kam shumë të mirë se kam në vrikë. O, sa mirë, po ku i gjeta? Më gjeti e gjeta. U gjeta, do me thënë. Nejse, unë pyetjen që kam për sot është cili është politikani juaj preferuar. Flasim nga aparenca, kusht pëlqen më shumë? Nuk shofare, asë politikën, asë që. Nuk të pëlqen asë mirë? Familia ime është më e mira. Familia jote është më e mira. Faleminderit. Lum.
Pra pam një zonjë e cila nuk shifte fare politikë dhe si pas saj, familia e saj ishte me mira. Normalisht, çdo zonjë për familjen e vetë kështu do të flasi, por gjithsesi ne do të shkojmë me një herë të qytetarët të tjerë të cilët do t'i pyesim lidhur me këtë temë. Dhe shoh një zonjë. Mirë mëngjesi, nëna. A shihni ndonjë çik politik? Shini apo jo? Jo, më duket. Nuk shohin. Po nuk e kuptoj pse nuk shohin, por gjithsesi, unë do të vazhdoj me një herë. Me siguri Enkin do të na dëgjoj tani në, me siguri Enkin do të na dëgjoj tani. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Enkin. Regjia të na ndihmoj, se unë jam kurioze ta pyes Enkin. A mori përgjigje se shqiptarët një herë thon duan të flasin për politikë, pastaj kur i pyet thon, si njohin fare, nuk i kemi parë. Po me kush është më i mirë, kështu si pamje, Edi apo Luli apo Sala dhe pas. E nuk i njoh se di si kanë parë. Më mjen kinë si ishte. Po, Arjola, po të dëgjoj, në fakt, qytetarët nuk e di pse stepen, ose të paktën sot ishim me shumë nerva, mi Arjon. Gjithë ishin ha, i ka ne, a e. Kush është njëse politika. Por gjithë se si ngelen prapë qytetarët më të mirë ever. Si pas meje. Jo, si pas qytetarët, dhe pse në moshtë të madhe. Dhe pse në moshtë të madhe. Zoti Berisha, pa tjetër. Zoti Berisha, e këtë falenderit shumë edhe për çka në sole sot. Vota, vota mori Elisa Spiropali, zemër, sepse... Për meshku nuk është e flisni shumë, në fakt. Femrat ju pëlqenin më shumë. E këtë urojmë një ditë të bukur, dje si po të ndërpres fjallën, të urojmë një ditë të bukur dhe punë të mbarë edhe ty. Për meshku nuk është e morëm në i bërgjitajnë. Dhe takojmë i nesër, qau, qau, e këtë.